Welcome, good evening. Honorable Dr. Ulsimanyan, Minister of Justice. Honorable President of the Turkish Mari Foundation, Professor Dr. Birol Akgün. Honorable Dr. Ömer Faruk Yelkinci, Vice Minister of National Education of the Republic of Turkey. His Excellency Ambassador of the Republic of Turkey, Mr. Tayyar Kaan Atay. Dear Mrs. Tuba Korkmaz, General Director of European Union and Foreign Affairs of National Minister of Education of the Republic of Turkey. Dear Mr. Mesut Özbaysar, Marif Albania Country Representative. Dear Mr. Abdullah Gülçimen, Executive Board Member of UNYT. Dear Mrs. Katie Luarasi, Vice Mayor of the Municipality of Tirana. Dear Mrs. Francesca Ciccolo, Executive Director of International Education, Empire State University. Director of the University of New York, Tirana, Professor Dr. Ali Güneş. Dear students and faculty, distinguished guests, family, and friends. It is with great pleasure to welcome you all this evening to the University of New York, Tirana's 19th graduation ceremony and the 6th graduation ceremony with the Turkish Maarif Foundation. Will you all please rise? Could you please? Ladies and gentlemen, may I turn your attention towards the other end of the room. At this time, in an honored tradition, we would like to welcome the staff and students of UNYT as they enter in the academic graduation procession. Thank you.
Please remain standing for the national anthems of the Republic of Albania and the Republic of Turkey. And now I would like to call for the students to come in and join us on the stage. Please, a round of applause. Remain standing as the students are about to enter the stage. A welcoming applause, please. Thank you.
please join me in one more round of applause? It is with great pleasure and honor that I invite to the podium our rector, Professor Dr. Ali Gunesh, for his formal welcome to these proceedings. Please welcome Professor Gunesh. Dear distinguished guests, respected faculty, proud parents, and most notably, our accomplished graduates. Today, we are on the verge of a significant turning point in the lives of our students. This ceremony marks culmination of years of diligent work, outstanding effort, commitment, and perseverance. As we celebrate this astonishing achievement, it's an honor and a privilege to address you all. I have looked forward to this with fear and anticipation. This is my first graduation speech as a rector here at the University of New York, Tirana, and my first graduation speech ever. I feared it because this is an important moment for school and for our graduate students. But I have also looked forward. It is such an honor to send you on to your further path with this speech. A warm welcome to you all. First of all, let me tell you a few words about the University of New York, Tirana and Turkish Maarif Foundation. Established in 2002, the University of New York, Tirana is Albania's first private English medium university and the only higher education institution offering dual degree programs in collaboration with Empire State University, SUNY. Since 2018, the University of New York, Tirana, with its three faculties, one institution, and 950 students, has been owned by the Turkish Maarif Foundation, the sole representative of Turkish education abroad. Turkish Maarif Foundation is one of the largest educational organizations worldwide, with 467 educational institutions and around 54,000 students in more than 52 countries. For 6 years, the Turkish Maarif Foundation has invested immensely, not only in the infrastructure of the university, with two modern campuses, new programs like Turkish language and literature, modern classrooms, up-to-date laboratories, hard copy and digital laboratories, but also in teaching and research with highly qualified local and international academic staff. Now, we are celebrating 22nd Jubilee of UNYT. It is an extraordinary anniversary for the whole academic community, an apparent reason to be proud. We offer the students the opportunity to obtain a degree at bachelor, master, and PhD level in a variety of academic disciplines and professional specialization, which will provide our students with the knowledge, skills, confidence necessary to succeed in a diverse international environment, to prepare them for all life and contributing citizens of the global world. Dear graduates, to begin with, I would like to congratulate you all, the class of 2024.
for your outstanding achievements. As I look out at your eyes, face filled with hopes, pride, anticipation, and happiness, I'm reminded of your journey to reach this point. Each of you has a unique story marked by challenges overcome, friendship forged, and knowledge acquired. You have met the academic requirements of your programs and grown as individuals, ready to take on the world with confidence and determination. The world you are stepping into has rapid changes and unique opportunities. Technology continues to evolve at a breathtaking pace, and global connectivity has transformed how we live and how we work. In this dynamic environment, the knowledge and the skills you have gained here will serve as the foundation upon which you will build your future. However, I urge you to remember that your professional achievements do not solely define the success. The true success lies in your positive impact on the world around you. It is measured by the kindness you are going to show others, integrity you conduct, and the passion you bring to your actions. As you pursue your dreams, always maintain the values instilled in you during your time here. The University of New York Tirana has always been committed to fostering a spirit of wonder, critical thinking, and innovation. We have challenged you to question assumptions, seek new perspectives, and push boundaries of what is possible. Carry this spirit with you as you embark on your new adventure. Be bold in your aspirations, unafraid to take risks, and resilient in the face of setbacks. Remember, too, that you are not alone on this journey. The friendship you have made here will be a source of support and inspiration for years ahead. Stay connected with your peers, seek mentors, and continue building your network. Collaboration and community are vital components of personal and professional progress. As you leave the halls of this institution, take a moment to reflect on the people who have supported you along the way. Your families, friends, professors, mentors have all played a role in your success. They have believed in you, encouraged you, and celebrated your achievements. Today is a day to express your gratitude for their unwavering support. Dear graduate, as you move forward, remember that you carry the legacy of the University of New York Tirana with you. Be proud of your accomplishment, but also be mindful of the responsibility that comes with your education. Use your knowledge and skills to make a positive difference in the world. Strive for excellence, but also strive until goodness, justice, peace prevail entirely on earth. Dear graduates, let me leave you with this thought. Future is not a destination, but a journey. It is a path filled with opportunities and challenges, success and failures. Embrace it with an open heart and a curious mind. Continue to learn, to grow, and to contribute. The world needs your talents, your passion, and your vision. Dear colleagues, academic and administrative, I sincerely thank you all for your dedication and commitment to the success of our students during their stay at the University of New York Tirana. Your passion for teaching and mentoring has helped shape the leaders of tomorrow. Your tireless efforts have created an environment where our students can flourish and reach their potential. Dear parents and families, I also sincerely thank you for entrusting us with your children's education.
Your sacrifice, your engagement, and belief in their abilities have contributed profoundly to their success. Today, we, like you all, are proud of their achievement. In conclusion, once again, I would like to congratulate all our graduates, class of 24, for their outstanding achievements and wish them health, success, and happiness in their future lives. They have made us proud, and we cannot wait to see incredible things they will accomplish very soon. Thank you. Thank you very much, Professor Güneş. In tonight's ceremony, we're honored to have our president of the Turkish Marif Foundation, Professor Dr. Birol Akgün. Please join me in a round of applause in welcoming Professor Dr. Birol Akgün. Honorable Minister of Justice of Albania, Honorable Deputy Minister of Education of Turkey, Honorable our dear Ambassador to Albania, dear Deputy Mayor of Tirana, my dear colleagues, graduates of class 2024, our families, welcome. Welcome to the graduation ceremony of class of 2024. It is a day of happiness, a night of congratulations to our more than 211, as far as I know, the number of students who are graduating from University of New York in Tirana. It is an honor to stand before you today at the commencement ceremony of New York Tirana University. As we gather to celebrate this significant milestone, I am filled with immense pride and gratitude for what we have achieved together over the past years and for the promising future that lies ahead. As part of Turkish Marif Foundation, which is a global brand of education with more than 400 education institutions abroad and over the more than 53,000 students across 52 countries on different geographies, we take pride in our achievements and our contributions to the world of international education. In the past year, we have witnessed the inauguration of a magnificent new campus here in the at the heart of Tirana. This state-of-art facility not only enhances our learning environment, but also symbolizes our commitment to providing the best possible education to our beloved students. It stands as a testament to our university's growth and dedication to academic excellence. Our academic community has been vibrant with countless events and achievements as well. From the groundbreaking research to innovative projects, our faculty and students have continued to push the boundaries of knowledge and creativity. These accomplishments are a source of inspiration and motivation for all of us, highlighting the dynamic and forward-thinking spirit of our university. Looking ahead, we have ambitious plans that will further elevate our institution. In the coming period, we will introduce new programs, including Turkish language teaching and
new doctoral programs. Additionally, we will establish a continuous education center and will open a new dormitory building very close to new campus. These initiatives are designed to expand our academic offerings, support lifelong learning, and enhance the overall student experience. Furthermore, we are committed to fostering strong relations between Turkey and brotherly country of Albania. Our efforts in this regard aim to contribute positively to the bilateral relationship between our two nations, promoting cultural exchange, mutual understanding, and collaboration. As we celebrate our achievements and look forward to the future, I want to express my heartfelt gratitude to our dedicated faculty, support staff, and vibrant student body. Your hard work, passion, and perseverance are the driving force behind our success. Together, we will continue to build a brighter and more prosperous future for our university and for the commitments we serve. I also would like to thank all of the governmental people here in Albania, as well as Turkish side in our education efforts abroad, especially in Albania. We are very much thankful and very much grateful to them all. Thank you for all, and congratulations to class of 2024, and I wish them the best for their future. Thank you very much, Professor Akgün. We are very privileged to have Honorable Dr. Ömer Faruk Yalçıncı, Vice Minister of National Education of the Republic of Turkey, to deliver a speech for us tonight. It is with great pleasure that I invite to the podium Dr. Ömer Faruk Yalçıncı. Sayın Adalet Bakanı, Sayın Büyükelçi, Türkiye Maarif Vakfı'nın kıymetli başkanı, saygıdeğer rektör, değerli akademisyenler, muhterem veliler ve üniversitemizin kıymetli mezunları, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlarken, Türkiye ve Arnavutluğun ortak bir değeri olarak gördüğümüz Tiran New York Üniversitesi'nin mezuniyet töreni vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten ötürü büyük onur duyduğumu özellikle belirtmek istiyorum. In the ruar Minister Idretsi Zoti Ulcimania, in the ruar Ambassador, in the ruar Presidenti Fondazione Turk Maarif, in the ruar Rektor, të nderuar akademik të universitetit ton, të nderuar prindër dhe të ndashur të diplomuar të universitetit ton. Është një nder i madh për mua të jem së bashku me ju me rastin e ceremonisë së diplomimit të Universitetit të New Yorkut në Tiranë, me të cilën e shoh si një vlerë të përbashkët të Turqisë dhe Shqipërisë. Ortak ve köklü tarihimiz, milletlerimiz arasındaki samimi birlikteliğimiz, ülkelerimiz arasındaki dostluğun sağlam temellerini oluşturmaktadır. Siyasi, ekonomik, sosyal ve eğitim alanlarındaki işbirliklerimiz bağlarımızı da daha da güçlendirmiş ve güçlendirmeye de devam edecektir. Türkiye ve Arnavutluk arasındaki ilişkilerimiz, bu güzel ilişkiler 2023 yılında 100. yılını tamamlamıştır. Arnavutluğun bizim gönül komşumuz olduğunu büyük bir muhabbetle belirtmek istiyorum.
Historia jone për bashkët është rënjosur thellë dhe lidhjet tona njerëzore formojnë themelin e fortë të miqësisë midis kombëve tonë. Bashkëpunimet tona në fushët politike, ekonomike, sociale dhe arsimore kanë forcuar dhe do vazhdojnë të forcojnë lidhjet tona. Marrëdhëniet tona mes Turqisë dhe Shqipërinë shënuan 100 vjetorin e tyre në vitin 2023. Dhe kam një nder të them që Shqipëria është shenjë i zemrës. Türkiye Cumhuriyeti eğitim bağlarımızı güçlendirmek için Arnavutluk'ta önemli girişimlerde bulunmuştur. Türkiye Maarif Vakfı, Yunus Emre Enstitüsü ve Tiran'daki eğitim müşavirliğimiz ülkelerimiz arasındaki eğitim ilişkilerini, kültürel paylaşımlarımızı, dostluğumuzu desteklemek ve güçlendirmek için çalışmaya devam etmektedir. Türkiye Maarif Vakfımız öğrencilerine zengin eğitim ortamı sağlamakta ve önemli fırsatlar sunmaktadır. Dünya standartlarında faaliyet gösteren Tiran New York Üniversitemizde bunlardan biridir. Türkiye ve Arnavutluk arasındaki eğitim ilişkilerini destekleyen ve teşvik eden tüm yetkililere candan teşekkürlerimi sunuyorum. Turqia ka ndërmarrë nisma të rëndësishme në Shqipëri për të forcuar lidhjet tona arsimore. Fondacioni Turk Maarif, Instituti Yunus Emre dhe konsulenca jonë arsimore në Tiranë vazhdojnë të punojnë për të mbështetur dhe forcuar marrëdhëniet arsimore, shkëmbimet kulturore dhe miqësinë midis vendeve tona. Fondacioni Yun Turk Maarif ofron një mjedis cilësor në fushën e arsimit dhe mundësi shumë të mira për studentët e tij. Ndërto është edhe Universiteti Yun, Universiteti i New Yorkut në Tiranë, i cili përmbush standardet botërore. Falenderoj përzemërsisht të gjithë institucionet që mbështesin dhe promovojnë bashkëpunimin në fushën e arsimit midis Turqisë dhe Shqipërisë. Kıymetli mezunlar, Tiran New York Üniversitesi'nde geçirdiğiniz süre boyunca akademik bilgi edinmenin yanı sıra ömür boyu sürecek dostluklar kurdunuz, farklı kültürler tanıdınız, birçok deneyim edindiniz. Şüphesiz ki bu deneyimler sizin bundan sonraki hayatınızda size yol gösterici olacaktır. Milli şairimiz, Arnavut kökenli şairimiz Mehmet Akif'in ifadesiyle milletlerin refahı için iki güç lazımdır. Marifet ve fazilet. Marifet ilk önce halka saadet verecek tüm sebepleri getirir. Sonra fazilet gelerek o birikmiş duran sebepleri alır. Memleketin hayırla yükselmesine tahsis etmek üzere harcar. Şayet bir millete marifet kudreti, bir millette marifet kudreti olmazsa sadece faziletle yükselemez, zayıf düşer. Farz edelim bir millette marifet var ama fazilet yoksa o millet felaketlere maruz kalır. Ümit ediyorum ki marifet ve faziletle yeni bir güzel bir yolculuğa doğru ilk adımlarınızı atıyorsunuz. Të dashur të diplomuar, gjatë rrugëtimit tuaj në Universitetin e New Yorkut në Tiranë, ju jo vetëm që fituat një uri akademike, por gjithashtu krijuat miqësi të përjetshme dhe njohët kultura të ndryshme. Këto përvoja patjetër që janë shumë të vlefshme. Sipas poetit ton kombëtar me origjinë shqiptare, Mehmet Akif, dy forca duhet që kombet të zhvillohet dhe të përparojnë: dituria dhe virtyti. Dituria sjell të gjithë zgjidhjet që do të sjellin lumturi njerëzve. Pastaj vjen virtyti, i cili i merr këto zgjedhje të grumbulluara dhe i përdor në ngritjen e duhur të vendit. Nëse një kom nuk ka fuqinë e dijes, nuk mund të ngrihet vetëm me virtyt. Ai vend do të jetë i dobët. Le të supozojmë se nëse një kom ka dituri, por nuk ka virtyt, ai kom do të ekspozohet atë faketësive. Shpresoj që ju që po hidhni hapat e parë drejt këtij udhëtimi të ri, të jeni me dije dhe virtyt. Bu yolculukta
Sizlerin daha güçlü ve daha bilgili olacağına, ortak tarihimize ve kültürümüze değer veren, buna sahip çıkan bireyler olarak yol alacağınıza, bilgi, beceri ve yetkinliklerinizle ve en önemlisi de insani değerlerinizle dünyaya önemli katkılar sunacağınıza yürekten inanıyorum. Ülkelerimiz arasındaki dostluğun, dayanışmanın en kıymetli elçileri olduğunuzu hep her zaman hatırlayacağınıza dair en ufak bir şüphemiz yoktur. Bu vesileyle sizleri yetiştiren, destekleyen ailelerinize ve hocalarınıza da teşekkür ediyor, onları tebrik ediyorum. Birlikte Türkiye Arnavutluk ortaklığını daha da zenginleştirmek ve genişletmek için yorulmadan çalışalım. Bu özel günde sizlerle bir arada olmaktan ötürü çok mutlu olduğumu tekrar belirtmek istiyor. Her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyor. Bundan sonraki hayatınızda da başarılar diliyorum. Yolunuz açık olsun. Unë sinqerisht besoj se në këtë rrugëtim ju do të bëheni më të fortë dhe më të ditur, se do të avanconi si individ që vlerësojnë dhe mbështetin historinë dhe kulturën tonë të përbashkët, dhe se me njohurit, aftësit, kompetencat dhe më rëndësishmja vlerët tuaj njerëzore, ju do të jetni kontribut të rëndësishëm për botën. Mbani mend gjithmonë se hyjeni ambasadorët më të vlefshëm të miqësisë dhe solidaritetit mes vendeve tona. Dua gjithashtu të falenderoj familjet që ju kanë rritur dhe profesorët tuaj që ju kanë mbështetur në këtë rrugëtim. Së bashku le të punojmë pa lodhur për të vazhduar partneritetin Turqi-Shqipëri. Jam i lumtur që jam me ju në këtë ditë të veçantë dhe përgëzoj secilin prej jush suksese të vazhdueshme. I now invite to the podium our rector, Professor Ali Gunesh, to present a gift to Dr. Omer Farouk Yalkanji. Peki, tamam. Görüşürüz. We are honored to have with us tonight Honorable Dr. Ulsimanya, Minister of Justice, as our keynote speaker. It is with great pleasure that I invite to the podium Dr. Ulsimanya for his keynote speech. Nderuar rektor Universitetit New Yorkut në Tiran, nderuar ambasadori Republikës Turqisë Shqipëri, nderuar zoti zëvendës ministër i edukimit ndërkombëtar Turqisë, të nderuar profesor, prindër, të dashur student, ju që jeni arsyeja pse sonde kjo sallë është ka që bukur. Shumë falemderit që më bët pjesë tuajon në ditën më të rëndësishme të jetës tuaj, na ju sonte nuk do t'ju mërzis me një fjalim gjatë. Më keni ftuar si Ministri i Drejtësisë i Republikës Shqipërisë
por me thonë të drejtën, për disa vite, edhe unë kam qënë pjesë e botës universitare, dhe kam patur fatin të japë lëndët e procedurës penale dhe të drejtës penale në universitetin publik, po dhe privat, ndaj sonde dëshira ma ka të quaj vetën pjesë tuaj. Profesor dhe akademik të dashur, misioni juaj është i shenjtë dhe ju jeni përgjegjës për rritjen e këtyre profesionistëve të rinj me integritet. Ndaj sonte është edhe kurorëzimi dhe kremtimi i punës tuaj të palodhur, ku studentët diplomohen dhe do të jenë gati për të futur në tregun e punës, për ta çuar Shqipërinë aty ku 33 vite më parë të gjithë ne aspironim, Shqipërinë si gjithë Europa. Dilema më e madhe që kam personalisht në çdo ditë punës time është ajo që thash pak më parë, ndërmjet karrierës profesionale dhe akademike dhe të qenurit qytetar. Por unë jam me fat faktikisht, sepse edhe në politik fati e deshi të drejtoj Ministrinë e Drejtësisë, ku këto dilema sheshohen dhe qartësohen në përditshmërinë e punës time. Shoqëria jonë ndodhet përpara sfidave të mëdha dhe vetëm ju të rinjtë. Brezi që diplomoheni sonte mund ta ndryshoni atë, duke besuar fort tek drejtësia dhe duke kontribuar për shtetin ton modern. Drejtësia mund të hapë dyert dhe ndonjëherë madje mund shembe dhe murre. Por jemi ne dhe ju të rinjtë, të cilve na takon të ndërtojmë urat e bashkëpunimit dhe të bashkëjetesës ndërmjet nesh. Shpresoj që të jeni të motivuar për të ardhmen tuaj, për ndryshimet dhe të mirat që do të keni mundësinë të bëni për veten dhe për Shqipërinë. Mos u demotivoni kur. Ju keni në dorë mjetet për të bërë një ndryshim të rëndësishëm në të ardhmen e këtij vendi. Të dashur student, Shqipëria ka nevojë për ju, ka nevojë për jurist mirë, ekonomist zot, financier, arkitekt, politolog, psikolog dhe sigurisht profesionist të shkencave kompjuterike. Ju sot duhet ndjeni krenar që po diplomoheni nga një prej universiteteve më prestigjioze të vendit, siç është Universiteti i New Yorkut në Tiranë. Dhe më lejoni të them që Universiteti i New Yorkut në Tiranë është gur themeli i rëndësishëm i marrëdhënieve të shkëlqyera të miqësisë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Turqisë. Ju sot mbyllni rrugtimin tuaj të studimeve universitare, por tani fillon sfida juaj e vërtet, ajo e profesionit dhe përgjegjësive. Shqipëria është procesin më të rëndësishëm të saj, atë të integrimit evropian, dhe ka nevoj më shumë se kur për ju. Shqipëria ka nevoj për energjin tuaj, për entuziasmin dhe për përkushtimin tuaj. Këtu është vendi ku mund të bëni ndryshimin e vërtet, ku mund të kontriboni në ndërtimin e një të ardhme më të mirë për gjithë ne. Shqipëria është shtëpia juaj, dhe me bashkëpunimin dhe përpjekjet tona të përbashkëta, ne mund ta bëjmë këtë vend një vend më të mirë për gjithë. Rini këtu, dashur student. Mos u largoni nga vendi juaj. Kjo është shtëpia juaj. Ka nevojë për ju dhe ju mund ta ndryshoni atë për mirë, më mirë se sa ç'po e bëjmë ne. Në diplomimin tuaj dy janë njerëzit që ju duhet jeni falënderues për gjithë jetën. Profesorëve dhe mbi gjitha prindërve tuaj. Në këtë mbrëmje të veçantë jam i sigurt se me shumë emocione se ju kam prindrit tuaj. Të dashur prindër, ju sot meritoni mirënjohjen më të thellë dhe bashkë me ju ne sonde festojmë suksesin e fëmijëve tuaj. Por bashkë me ju feston edhe një pjesë e Shqipërisë.
Arsimi është arma më e fuqishme që mund të përdorosh për ndryshuar botën, ka thënë Nelson Mandela, ikona e luftës për liri dhe barazi. Ndërsa Nën Tereza ka thënë, nëse dëshiron të ndryshosh botën, fillimisht ndryshon veten tënde. Këto dy shprehje të fuqishme formojnë një harmoni të mrekullueshme. Arsimi të jep fuqinë e nevojshme për të ndikuar në shoqëri dhe luftuar për drejtësi dhe barazi. Edhe një herë falënderime nga zemra që isha sonde me ju, suksese edhe u prifte mbara në jetën reale. Por mos haroni, këtë vend mund dhe duhet ta bëjmë ne dhe ju që keni stafetën pas nesh. Faleminderit. Edhe urime. I now invite to the podium Professor Dr. Birol Agun to present a gift to Dr. Ulsimanya. It has now been 6 years that UNYT has joined the Maarif family and 22 years since its inception and strong collaboration with Empire State University. We would like to share with you a documentary of the journey of UNYT. Please enjoy.
And now we have the pleasure to invite Mrs. Kitty Luarasi, Vice Mayor of the Municipality of Tirana, and a close friend of UNYT and our students, for her greetings. Please welcome Mrs. Kitty Luarasi. Përshëndetje gjithëve dhe mirë se ju gjej. Është një absolutisht një nder jashtëzakonshëm të jem këtu me ju dhe t'ju uroj dhe t'ju përshëndes juve të gjithëve. Është fantastike që keni kaluar dhe ka përcyer një sfidë të jashtëzakonshme gjatë gjithë këtyre viteve. Por nuk është thjesht një sfidë që është e kaluar. Është një jetuar plot dashuri. Është një jetuar brenda një komuniteti siç është komuniteti i Tiranës, ku ju keni gjetur veten tuaj, sepse jo të gjithë jeni nga Tirana. Një pjesë për jush vinë edhe ndërkombëtarisht, një pjesë tjetër vinë nga rrethe të ndryshme të Shqipërisë. Kështu që nuk ka më mirë se sa Tirana t'u ketë mirëpritur të gjithëve dhe pa diskutim t'ju mirëpres edhe në vitet e tjera të sfidës dhe në vitet e tjera të ardhmes të karrierës tuaj. Ne në fakt Tirana, Bashkia e Tiranës është pundhënësi më i madh në qytet. Ne kemi mbi 10.000 punonjës dhe një pjesë e mirë e këtyre punonjësve janë alumni tuaj, janë studentë që kanë mbaruar universitetin kaq prestigjioz sa është Universiteti i New Yorkut në Tiranë. Dhe nuk ka më mirë se sa të kesh studentë të cilët janë kthyer kolegë të mit. Nuk ka gjë më të bukur se sa ti shikon që qyteti zhvillohet me mendje të kaq të bukura sa që jeni juve, por e rritur dhe e edukuar nga mendjet fantastike dhe të mrekullueshme të gjithë pedagogëve tuaj, të cilëve unë do doja t'i japja përshëndetjen më të madhe në emër të Bashkisë Tiranës. Shumë faleminderit për gjithë përkushtimin, dedikimin, të cilin me kaq pasion ju e keni ushtruar çdo ditë në profesionin tuaj të nderuar, për të rritur, për të edukuar dhe pa diskutim, për të mbështetur të ardhmen ton dhe pa diskutim të tashmen ton, sepse këta të rinj, të cilët janë sot këtu dhe po marrin diplomat e tyre të para, pa diskutim që janë e tashmja dhe e ardhmja e vendit tonë. Unë fakt kam punuar me burimet njerëzore prej më shumë se 25 vitesh dhe kam pasur shancin e mirë të intervistoj pa fundësisht student diplomuar nga Universiteti i New Yorkut. Dhe me bindjen më të madhe mund them që jeni nga universitetet më të mira që ka vendi ynë. Urime, bravo dhe shumë faleminderit rektorit të universitetit, gjithë pedagogëve dhe pa diskutim mendjeve të bukura të familjeve tuaja që ju dhanë mundësinë dhe kanë sakrificuar kaq shumë për t'ju bërë juve student të shkëlqyer të këtij fakulteti. Tirana është një qytet i cili zhvillohet për ditë dhe në fakt nuk ka gjë më të bukur se ai shikon në ditët e saj më të mira. Çdo gjë është zhvilluar, është rritur numri turistëve, është rritur numri aktiviteteve sociale, kulturore, është rritur numri i zhvillimeve që neve bëjmë në pjesën e teknologjisë informacionit, por asnjë gjë nuk do të bëhej e mundur nëse ndihmesa juaj nuk do të ishte në çdo hap të cilin ne kemi hedhur bashkarisht. Kështu që shumë faleminderit për gjithë kontributin që keni dhënë zhvillimit të qytetit ton, shumë faleminderit me gjithë zemër për gjithë atë kontribut që ju do vazhdoni të jepni dhe duke u bërë kolegët tanë. Kështu që shumë faleminderit, urimet më të mira, më të përzemërta dhe paç gjithmonë një ëndër që e keni të mundur për ta bërë realitet ashtu siç keni bërë realitet këtë lloj diplomimi. Shumë suksese dhe shijojeni pafund këtë arritje të parë tuaj. I would like to invite Mr. Mesut Özbaysar to present a gift to Mrs. Kitty Luarasi.
to recognize the ones among us who have demonstrated excellence in research and teaching. To deliver the Best Researcher Award, please welcome the Vice Minister of Education of the Republic of Turkey, Dr. Ömer Faruk Yelkenci, and the President of the Turkish Mari Foundation, Professor Dr. Birol Akgün. Associate Professor Eda Gemi and Associate Professor Mirela Bogdani. Please welcome to the stage. General Director of the European Union and Foreign Affairs of National Minister of Education of the Republic of Turkey to present the award of the Excellence in Teaching. That this year's Award of the Excellence in Teaching goes to our dear colleague, Sokol Leshi. Mrs. Katie Luarasi, Vice Mayor of the Municipality of Tirana, to deliver the Best Social Media Award.
Okay. Once more, this award goes to our student Fiona Muglin. To recognize the administrative staff that supports our university. Please welcome to the stage Administrator of UNYT, Dr. Riza Feridun Elgun, and the Executive Board Member of UNYT, Mr. Abdullah Gültimen. Thank you for the applauses from the students. It's an honor for me. Excellencies, esteemed guests, our lovely academics, dear families, and my best of our students. Everyone welcome again once more. Thank you. We are very proud to see that University of New York Tirana is becoming bigger, stronger, and much more reputable in the region, not in Albania, year over year. Today, we are proud to share the joy of graduation of our 210 students, and 130 of them are here. This ceremony offers us the opportunity not only to celebrate the success of the students, also, this ceremony gives us another opportunity to show our administrative staff and academic staff our gratitude. For the last 3 years, we have been celebrating the contributions and the dedications of our heroes who are behind the stage in every event, especially in this graduation ceremony and other academic events. So now, I'm asking your applauses to the all administrative staff who are here behind the stage. Can you show yourself, ladies, my fellows, Merita, Chris, Elisabetta, let's show yourself. Just show yourself. Merita, come here, don't be shy. Chris, and everyone, please, come forward. Come forward. Rosetta, thank you. Thank you very much, Fationa. Academic Operation Offices, Record Office, Student Affairs Office, Finance Office, they all are among us. Thank you very much again, Kalemin David. So there are so much efforts behind these stages. Just I want to thank them with your support. Now, there is another opportunity that I want to share with you. It's a remarkable moment. We are going to watch some videos to show our gratitude to some of administrative staff who have been working in university for years over years. So where is the first video? So these all videos are surprise. None of the administrative staff is aware of that they are going to get the present. So let's see the surprise now. Përshëndetje, unë quhem Mariola Dashi, jam punojse e vjetër në Universitetin e New Yorkut, profesioni im është bibliotekare, kam 17 vjet, kur kam ardhur kam qenë 26 vjeçe, një eksperiencë shumë e bukur në Universitetin e New Yorkut. Stafi akademik, ambienti akademik është një thesar, do të thosha, të cilin nuk mund ta gjesh në asnjë vend dhe në asnjë universitet tjetër, por për më tepër pastaj që është jam vitok ka qenë studentë. Eksperjenca ime për 17 vitesh në këtë universitet ka qenë e jashtëzakonshme. Unë jam rritur me këtë universitet.
Përsa i përket bibliotekës, kam kujtimet më të bukura, sepse biblioteka ka qenë e mbushur plot me studentë, të cilët kanë qenë të apasionuar dhe shumë të dhënë ndaj studimeve, të cilën te kanë treguar pastaj edhe më vonë në arritjet e tyre dhe në ata çfarë kanë arritur në fushën profesionale. Kënaqësia ime ka qenë kur uni kam ritakuar më vonë mbas shumë e shumë vitesh dhe i kam gjetur në postet më të mira, drejtues, gati edhe ministra. Kujtimet me New Yorkun janë të jashtëzakonshme. Do të them, unë janë të pafundme, edhe për mua është kënaqësi dhe vazhdoj të jetë kënaqësi dhe të punoj për Universitetin e New Yorkut. I would like to invite Mariola. Here. Mariola, where are you? Mariola. Okay, she is here. So, give us a small speech. Okay. She has been working with us for 16 years. Thank you very much. So we have another surprise. This is a dedication and hardworking award. Again, he is not aware of this video. Can we see the second video? Second one. Që me ardhjën e Fondacionit Malif në vitin 2017-2018, kam qenë pranë kopshtit, në atë kohë. Familja ime është një familje prej 5 anëtarësh, kanë 3 goca. Më e madhja është 22 vjeç, tjetra bën 20, e kam edhe një tjetër e cila është 11 vjeç më e vogël, ambësira për në fund, por të treja gocat nuk i ndaj. Në 4 vjet kemi ndruar 3 godina, dhe te kjo ka pas pak diskutim dorë, është prekur gjithçka me dorën e administratorit, por edhe gjithë stafit operacional, por pa përshtuar edhe zyra tjera, sidomos në pjesën e mbledhje materialeve, ulljen, dërgesat, gjëra tjera, me rallë. Dhe më thonë, në 4 vjetë kemi bërë një levizje të madhe, por që jam i lumtur sepse shoh që sot jemi në një shkollë, jo në një apartament si që e përmendet edhe jo. Në universitet unë dukem si sert, faktikisht, jam njëri që kërkoj punë, bëj punë, por unë jam në tjetër kohë shumë i dhimbshëm, mundet që edhe të gaboj si çdo njëri, po që mrapa e mendoj që kam bërë gabim, pse jo edhe personit që bëj gabim shkoj them e te provaj që i më falë, si me thonë, se ne më falë e kemi vështirë, me thonë në shqiptarët, po që kur thot tjetër e te provaj që i, do thot që e ka shkelur paga dhe vjene kuqe, të themi. I respektoj jashtë mase, mundohem t'i mbroj gjithmonë sa herë që kemi këto mbledhje që punën e atyre sidomos, mundohem ta mbroj, do të them punën që bën stafi, mundohem ta mbroj. Thank you very much. Agim Çakmaşi, the serious guy of the university. Finished. We have very exhausted 3 years, as Agim mentioned that. We did a lot of work under the guidance and the support of Turkish Maarif Foundation. As you know, we have 2 brand new, well-designed campuses in the prestigious locations of Albania, in Tirana. Also, through these efforts of our academics, we did a lot of social and academic contribution to the life in this country.
So there are a lot of thanks must go to our fellows. I would like to invite Mr. Abdullah Gülçimen, the executive board member of our university. So we have one more video remained. So again, it will be a surprise for them. Now, while Mr. Abdullah is coming, let's see the video. Shifonya and Adelina, where are you? Shifonya was today with us until late hours at the university. And it is a surprise for them. Valemin deriz şimdi. Thank you very much for sharing us this joy with us, with our administrative staff. As I mentioned before, they all are heroes that they have been working at university for a long time, or they are showing their highly dedication and contribution. And thank you very much for listening me. Halim Derit. The highlight of tonight's evening, that of the awarding of the degrees. Tonight's graduation ceremony proudly presents the sixth class of graduating doctoral students. It is a great privilege for me to present the name of the doctoral graduate. Graduating with a doctoral degree in law is Dr. Roden Hoca. His Excellency, Ambassador of the Republic of Turkey, Mr. Tayyar Kaan Atay, will present a gift for our graduates. Please welcome them both. Thank you.
faleminderit shumë. Do marr vetëm 2 minuta nga koha juaj, pasi kjo është një natë për të gjithë ne. Është një nder i papërshkrueshëm që jam këtu. Ju falenderoj të gjithëve. Falenderoj New York University of Tirana. Është një udhtim i gjatë që kam pas. E falenderoj universitetin për shkak se më ka dhënë një mundësi të artë dhe teje të vyer për të zhvilluar një program studimor i cili është jashtëzakonisht shumë i vështirë për të kryer diku tjetër. Një program studimor i cili më dha mundësinë të arrij të paktën objektivat e deritanishme. Falenderoj të gjithë stafin, pedagogët dhe mësuesit mi në këtë universitet. Ju falenderoj nga zemra për dijen që keni ndarë me mua, ju falenderoj nga zemra për gjithë suportin dhe ju falenderoj nga zemra për të gjithë le të themi durimin që keni pasur me mua gjatë tyre viteve. Falenderoj profesoresh Keleda Oldashi, cila ka qenë edhe mentorja ime gjatë tyre viteve. Pa suportin, ndihmën dhe mbikëqyrjen e cilës kjo ditë do të ishte edhe më tej në të ardhmen. Falenderoj nga zemra të fundit, por edhe më të vyerit miqt dhe familjen time, të cilët i kanë pas një shtyll suporti të vazhdueshme dhe shpeshherë edhe një shqelm për të më çuar përpara dhe për ta përfunduar këto studime. Kërkimi i dijes është le të themi një rrugtim afatgjatë, është një rrugtim i përjetshëm. Para rreth 15 vitesh kam qenë aty ku shumë nga kolegët e mi tashmë janë sot. Është një rrugtim i cili kërkon sakrificë, i cili kërkon objektiva të qarta, i cili kërkon edhe sfidë. Sot nuk është vetëm për mua, është edhe për ju. Ju përgëzoj për çka keni arritur. Ju uroj sukseset më teshme dhe uroj të sfidonit veten në vazhdimësi. Faleminderit shumë. Congratulations, Roden. We are very proud of you. It is with great delight that we now proceed to the awarding of the master degrees. Awarding of the Master of Science degree in Business Administration and the Master of Science degree in Finance and Accounting, tonight will be Professor Dr. Nertila Gini, Vice Rector. With a Master of Science in Business Administration, please welcome Nancy Giumerti.
master's degree in psychology, tonight will be Associate Professor Enila Tsenko, Dean of the Faculty of Law and Social Sciences. Tonight will be Associate Professor Rao Narasimha Vala, Dean of the Faculty of Engineering and Architecture. Associate Professor Eda Gemi, Department Chair of the Department of Law. Yeah.
recognition of the highest academic achievement for the master class of 2024, please welcome Artemisa Pilkati. Professor Dr. Cihan Özdemir will present the students with the award. Of their best moments. The video will be accompanied by the performance of our dear student, Drina Sheo. You gotta help me. Losing my mind, you're getting the feeling you wanna leave this all behind. Though you were going strong, though you were holding on, aren't we? No, they don't teach you this in school. And now my heart's breaking and I don't know what to do. Though you were going strong, though we were holding on. Thank you.
UNYT is very proud of its collaboration with Empire State University since its opening in 2002. Our students have the opportunity to graduate with a degree which is recognized and prized not only in the US, but around the world. Tonight, we have the pleasure of being greeted by Dr. Francesca Cicchello, Executive Director of International Education, Empire State University. Please welcome Dr. Cicchello. That was an amazing performance. Greetings from New York. What a deep pleasure it is to be here in Tirana again. What a wonderful country, what a wonderful group of students we have, and what a warm welcome you always extend to us when we travel here for graduations. I am so happy to be here in Albania. I'd like to thank my colleagues and all of the faculty and students and all of your families for welcoming us again this year. Graduates, you now commence a life beyond the classroom, where your degree is a marker of your own personal achievement, while it is also speaking volumes about the values of your alma mater, Empire State University. Our commitment to analyzing facts and thinking critically are deeply held values at the core of your American degree. The power of the individual to question previously held beliefs and to inspire social change is a hallmark of your education. You now possess the key ingredients to being an informed citizen, better able to engage in society as a thinking person. Empire State University alumni, just like you, are working in their communities every day, improving the world with their shared commitment to service. Your university degree distinguishes you, yet it is up to you to be truly exceptional. Remember that as you build your careers in business, the arts, or in political office, there is no greater act of leadership than to help those around you to grow and to succeed. Your Empire State University degree will surely open doors all over the world. Make it a priority to give back to your own city, town, or village. Remember, too, all those who helped you get to where you are today, especially your families, who have sacrificed so much to see you graduate this evening. Graduates, you represent all the hope and promise of the future. We are so proud of you. Congratulations to the Empire State Class of 2024. At this time, I would like to begin calling the names of our Empire State University bachelor degree candidates. Awarding the bachelor degree of Empire State University tonight will be our rector, Professor Dr. Ali Gunesh, and Mrs. Francesca Cicchello, Executive Director of International Education, Empire State University. Thank you.
Business Administration. Empire State College graduates, please rise. This is the important part. Under the authority vested in me by the Chancellor and the Board of Trustees of the State University of New York, and with the recommendation of the faculty of the State University of New York's Empire State University, I hereby confer upon each of you the degree which you have earned and to which you are entitled, with all the rights, privileges, and responsibilities accorded these degrees. Congratulations. Please be seated. So I would kindly ask the Empire State University students for a group photo, please, with Mrs. Francesca Cicchello. Just come on the front of the stage, please. Should be very proud of themselves and what they have achieved. Tonight, we honor the students who are graduating at the top of their class. We proudly present the Distinguished Academic Achievement Award for the Empire State University for the class of 2024. Mrs. Francesca Cicchello will be presenting the award to the student, Chris Becca. Dear esteemed faculty, family, friends, and fellow graduates, I'm honored to stand before you today as valedictorian. This moment reflects years of hard work, perseverance, and the unwavering support of many. I deeply thank our dedicated teachers and staff for their patience and passion for education. To our principal and administration, your encouragement has been invaluable. To our families, your endless support and sacrifices have been our strength and motivation. We couldn't have achieved this without you. To my mother, thank you for your kind words and your immense support throughout these years. To my father, thank you for your trust you have had in me since the beginning, always uplifting me. To my two grandparents present here today, thank you for being here. Fellow graduates, I'm proud of each of you. Our unique journey has been unforgettable. As we step into the future, I believe you will all continue to shine. Today marks the end of one chapter and the beginning of another. The future holds endless possibilities. Stay curious, be kind, and never stop learning. This journey has been incredible, and I have cherished every moment. Congratulations, class of 2024.
Faleminderit. Congratulations, Chris, and UNYT is proud to announce that he will offer 100% scholarship for his master's studies at UNYT. Mrs. Francesca Cicchello will also present the awarding of the Gramoz and Ruben Paschal Scholarship, which goes to our student, Jürgen Belulay. I have a few words before I present the award. The Gramoz and Ruben Paschal Scholarship was established in 2006 to honor the lives of Dr. Gramoz Paschal, the first rector of the University of New York Tirana, and his son Ruben, a graduate of Empire State University and New York College, Athens. Empire State College, and now University, awards this scholarship annually in recognition of Dr. Paschal's personal and public commitment to democracy and educational opportunity. His love for his native Albania and his historic contributions to the political and educational life of Albania. In addition, the university commemorates the life of one of its graduates, Ruben Paschal, whose life ended too soon at his father's side on July 23, 2006. This annual scholarship is a forever reminder to the academic communities of UNYT and Empire State University, of Dr. Paschal and his son, and the importance of opportunity in a free and democratic society. Again, this evening we will recognize Jürgen Belulay. Come on over here with you. Yeah, of course. Begin calling the names of our UNYT bachelor degree candidates. Awarding the bachelor degrees for computer science will be Dr. Ervin Ramolari, Chair of the Department of Computer Science. Thank you.
Tsuka, Chair of the Department of Information and Intelligence Systems. Graduating with a bachelor's degree in software engineering, please welcome Arcela Vita. Architecture. Graduating with a bachelor's degree in graphic design, please welcome Yoris Guro. Thank you.
Muratay. For psychology will be Dr. Besmir Alahi, Chair of the Department of Psychology. And politics and the bachelor degrees for international relations will be Associate Professor Mirela Bogdani, Director of the Institute of European and Balkan Studies. Legislation and politics, please welcome Adelaida Mamushi. Thank you.
Magazine. Management and Marketing will be Dr. Irisi Kasapi, Department Chair of the Department of Business Administration. Thank you.
Marketing. Që nga viti 2002, ne jemi këtu, duke pritur ndrymtarët, të palodhurit, ambiciozët, entuziastët. Studentët tanë nga Shqipëria e 10 shtetit të botës janë tashmë një forcë transformuese kudo ku kanë shkuar. Fal 2 diplomave, një shqiptare dhe një amerikane, të dhënë nga Empire State University, ne sjellim përvojën e Shteteve të Bashkuara në arsimin e lartë në Shqipëri. University of New York Tirana, edukojmë liderat e së ardhmes. Awarding the bachelor degrees for finance will be Associate Professor Ines Nuria. In finance, please welcome Lea Yorgi. Wendy Kaya. De Sara Turia.
e-commerce and business informatics will be Associate Professor Eriona Shtambari, Chair of the Department of Business Informatics and e-business. Notice to the students who are graduating at the top of their major. This group of our bachelor candidates have excelled in their studies. At this time, I would like to ask the students to please stand in recognition of their extra accomplishment. The best of majors, would you please rise?
the Master Studies at UNYT. The class valedictorians of 2024 will be presented by our rector, Professor Dr. Ali Günesh, and our vice rector, Associate Professor Ilir Kalemay. Please welcome them to the stage. Valedictorian students will be awarded 100% scholarship for their master's studies at UNYT. The valedictorian students for the class of 2024 are Sophie Musha, Computer Science. Computer Science. Believer!
Distinguished guests, ladies and gentlemen, as the formal part of our ceremony is now over, I would like to invite you all to stay and join us in a cocktail. But before we do, please join